Ndo se në një numër të lardë dhe pa zakond, organizatat e shëqërisë civile në Balkan janë për herë më shumë apatike për balë krimit organizuar dhe korupcionit për herë në rritje, thuet në studimin më të fundit të inisiativës globale. Arsua kryesore e këti mos veprimi si pas studiuzve është frika e shëqërisë civile për balë kriminalitetit dhe administratave të korruptuara që rritin presionin, pasiguria e saj mungesa e mbrojtjes për të forën bikto tema dhe për të ndim mesën e për balë dukurie. Koordinatoria për Balkanin për endi ndimore, rjetit iniciativa globale kundër Krimit të organizuar në Fationa Medini, thot se në të gja shtetet e rajonit me afro 18 milion banor janë të regjistruar për po thuaj se 100.000 organizatat të shogjeri civile, por vetëm 1% e tyre meren me krimin e organizuar dhe korupcionin. Këto organizata shpesh janë nuk u fin të mbjetesës, kanë fondet të, të vogla që vinë nga komuniteti ndërkomtar, dhe nga nga tjetër përbalën gjithmonë me presionin në rritje të qeverive, dhe presionin që vjen të këto nga politika, edhe nga krimi absolutisht. Të registruar Shqipëria ka rreth ose pak më shumë se 11.000 djetë mi dhe nga këto në rezulton që më pak se pezjet, në fakt 29, të trajtojnë që të krimit organizuar dhe të organizuar dhe të korupcionit. Dhe këta e bëjnë me rastet veçanta, nuk mund të themi që janë të dedikuar a 100% në këto fusha. Shqeria civile në Balkan është në gjendje të vështirë, thot studimi inisiativës globale, por është në gjendje edhe me t vështirë, thekson koordinatorja e saj për rajonin, vendesi si Shqipria me korupcion dhe krim të organizuar problematik, i cili rekruton për dit djemë të rinë në struktura kriminale, por nga anë atjeder nuk ka asë një organizat që spakut kujdeset për rinë të grimin në komunitetet të rinëve që darin nga burgjet për të mos u këthyër të këbota e krimit. Po ashtu edhe media shqiptare, thot koordinatorja me i dini, është në vështirësi dhe jazë akonshme për qeni lirë dhe e pavarur për balkrimit organizuar dhe korupcionit. Me gjitha të kronikës, në Shqipëri janë dër më të gudzim shmi rajonit për shkrimet profesionale dhe ka ardhur koa për të forcuar një aleancë mi disë shtypit dhe shoqerit civile në përbadhen së bashku të krimet organizuar dhe korupcionit. Nga na tjetër që në shikojmë në Shqipëri është edhe një arogancë rritur nga ana e autoriteteve dhe kryesishë vjen nga pushteti kundër medias dhe, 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 dhe kundër gazetarve. Në fakt dhe ne, dhe ne kemi episode, incidente që i shohim dita ditës. Pra ne u mendoj që shumë me nevojshme që të kryohet një alance madhe midis medias, shoqërisë civile dhe aktorëve të tjerë në shoqërinë shqiptare kundër krimit të organizuar. Në studim thuhet se mbështetja kryesore për shoqërinë civile shqiptare janë donatorët ndërkombëtar, por edhe ata nuk e kanë antikorrupsionin dhe antikrimin mes përparësive kryesore të tyre dhe fondet në këtë fushë janë të pakta. Iniciativa globale po punon fort me donatorë ndërkombëtar dhe me veprimtarë të vendas për rritjen e fondeve dhe të rezistencës komunitare kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Iniciativa globale ka krijuar një platformë për nxitjen e debatit më të gjerë mbi hartimin e një strategjie rajonale dhe të përbothshme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë,